A keni bërë ndonjëherë seks në ndonjë lokal ose kafe? Jo. Jo se ja kom kriju kushtet që të mund të mira i ka pas. Unë dhe shtoj i kriju i kërkoj i kushtet. Njëra ndër kërkesat e para. Kushtet me qenë të mira. Do me thonë po dhe ka miria. Gjën gat bot. Jo shumë bot.